Nga e hëna të gjitha automjetet që do të hynë në Tiranë do të devijojnë drejtimin e qarkullimit të tyre. Kjo për shkak të punimeve që po realizohen në UNAZ, do të anashkalohet rreth rrotullimit Shqiponia dhe të gjithë drejtuesit e mjeteve do të duhet të hynë në këtë segment i cili është i vendosur pak para rreth rrotullimit Shqiponia. Të gjitha automjetet që do të vinë nga autostrada Durrës-Tiranë që prej së hënës do të duhet që të ndjekin drejtimet e improvizuara për të hyrë në kryeqytet. Për të gjitha ata që qarkullojnë nga drejtimi i Durrësit në Tiranë, do të duhet të devijojnë në të djathtë për në drejtim të pallatit me shigjeta. Ndërsa ata qytetarë që duan të aksesojnë në rrugën Dritan Hoxha, do të mund të kthehen disa kilometra më pas në semaforin e rrugës Abedin Rexha, e cila të nxjerr në pjesën e zonës e helikopterëve. Ky segment do të jetë një tjetër mundësi për të gjitha ato automjete që duan të dalin nga kryeqyteti në drejtim të jugut. Të gjitha automjetet që do të vinë nga segmenti Dritan Hoxha do të kalojnë këtu duke anashkaluar rreth rrotullimin Shqiponia dhe më pas do të dalin në autostradë. Drejtimi i qarkullimit të mjeteve nga segmenti Dritan Hoxha për në rrugën 29 nëntori nuk do të bëhet më sipas rreth rrotullimit. Autoriteti rrugor shqiptar dhe policia rrugore kanë vendosur një devijim të vogël në të djathtë në rrugën dytësore. Drejtori i autoritetit rrugor shqiptar i kërkoi drejtuesve të mjeteve mirëkuptim, ndërsa theksoi se punimet mund të zgjasin deri në 4 muaj. Praktikisht është një fazë e tretë, faza më e rëndësishme e këtij projekti, mega projekti, do të thosha, që na duan këto 4 muaj sfidë, na duan sakrificë për të arritur në një konkluzion të qartë që kjo nyje të përballoj mbi 45.000 mjete në ditë dhe ne mos kemi kur bllokim në atë nyje. Për të shmangur trafikun, të gjithë drejtuesve të mjeteve i sugjerohet që të ndjekin rrugë alternative për të hyrë apo për të dalë nga Tirana. Disa pika aksesi që do të mund të përdoren janë rruga e Ndroqit, Rrogozhin, Elbasan-Tiranë dhe për mjetet nga Veriu do të aksesohet rruga nga ana e Urës së Babrojtë.